Luisi e përgënjështron që ka makinë të mirë dhe e ka sërisht makinën golfes. Dhe atë makinë ja ka dhënë burrit të tezës Kiarës për pak kohë ta përdori. Por kjo nuk do të thotë se ai ka një makinë super të mirë dhe ka harruar çfarë makine ka patur deri më tani. Por pa diskutim, mund të themi gjithashtu si Luiz Ejlli ka treguar dhe njërë tjetër se çfarë origjine ka dhe se si është ajo në dispozicionin e tyre. Ndërkohë jo çdo gjë mund të vijë ashtu siç planifikohet. Ndërkohë ndër të tjera mund të themi se gjithashtu ai tashmë ka arritur të ketë një kapital mjaft të mirë për të investuar për të ardhmen e tij.